lavamanme dhe piletat nuk do të bllokohen më. Për ilustrim, shikoni se si vepron në pastrimin e ujit në këtë eksperiment të thjeshtë. Këto fisha i përdorni në lavamanin e kuzhinës, në tualet, në punishte, në piletat e dushit, në bide dhe kudo ku ju duhet të keni tuba të zhbllokuar, pa kundërmuar aroma të bezdishme. E dëgjuat shumë mirë, nëse keni tuba apo lavaman të bllokuar që të jenë të pastër fiks, zgjidhja është vetëm Sunny Sticks. Telefononi tani në numrin e ekran dhe porosisni Sunny Sticks në çmimin e favorshëm për vetëm 2990 lekë. Por prisni, nëse telefononi në minutat në vazhdim, ne do t'ju dyfishojmë ofertën dhe për të njëjtin çmim do të merrni dy fishin e fishave, plot 48 të tilla. Duhet të nxitoni. Bëhuni të parët që porosisni dhe merrni dy fishin e paketimit për të njëjtin çmim. Telefononi tani në numrin e ekran dhe porosisni Sunny Sticks në çmimin e favorshëm për vetëm 2990 lekë me 24 njësi në paketim. Por prisni, nëse telefononi në minutat në vazhdim në numrin e ekran, ne do t'ju dyfishojmë ofertën dhe për të njëjtin çmim do të merrni dy fishin e fishave, plot 48 të tilla. Kështu do të mbani të pastër lavamanët, piletat dhe çdo tubacion në shtëpinë apo punishten tuaj. E kështu eliminoni edhe aromat e pakëndshme. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim. Ain't shady, baby, I'm hot like the prodigal son. Big a battalini, mini, money, mo, and flower, you're the chosen one. Kleopatra, hoş geldin, sefa geldin. Ay. Galipi për gjithçka për të ruajtur deri në fund të fshetën e mbetjeve toksike. Çfarë do të ndodh me Leilën? Leila, Leila, dikën! Emiri duket se ja ka arritur qëllimit për të zhdukur përfundimisht Kemali nga jeta e tij. Në ndush. A do të mundet Nihani ta shpëtojë atë? Edhe pse nuk arriti të martohej me Zenepen, Hakani bën të pamundurën që ta mbajë atë larg Emirit. Mesleme yürüdü në Istanbul'da kalıyor. Dhe si në mëshinë më rrasë o gjërë. Zbuloni gjithçka në episodin e radhës. Dashurie pa fund. Sonte, ora 19:45 në Vision Plus. Ja ku jemi sërish së bashku të nderuar teleshikues, do t'ju njohë me titujt kryesor të gazetave. Për ditën e sotme e hën 30 korrik, do t'a nisim me njerë me panoramën. Me titull kryesor në gjithë vendin, legalizimet e emrat e 4920 familjeve që marrin tapit. Aluizni publikon emrat e familjeve që kanë gati lejet e legalizimit, emrat e përfituesve në Tiranë dhe 15 qytetet vendit që marrin tapin. Djali i deputetit të PS-s përdhunoi 25 vjeçare në polici, vajza e denoncoi paradit, ditësh po hetohet. Berisha zbulon ngjarjen në Kruj, akuzon djalin e deputetit Rahman Braja. Reagon policia, nuk e fshehëm denoncimin. Nga rrogat e pasuria e besimi fetar zbulohen 44 pyetjet e censusit të ri të qeverisë, zbardhet ligji për gjigje edhe për vitet e bashkëtesës. Opinion, reforma në drejtësi ndërkombëtarët pjesë e problemit jo e zgjidhjes. Si plotësohet formulari, nis sot aplikimi 6 dita fat për të zgjedhur në universitetin. Krimet e rënda, urdhri i Prelës, dua emrat e atyre që po hetohen. 6 në Burg zbardhen rolet e grupit si trafikonin në SBA dhe Angli. Nga gjarprind të fronti i lagjes, Rama e Basha batuta në Facebook për vetingun. Pilulat e lumturis janë këto titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Do të ndalim me njerë tek shekulli me titull kryesor. Pezullohet kërkimi i naftës në blokun 5 në kufi me Greqinë. AKBN për shekullin, kontrata me Capricorn mund quhet e mbyllur. Historia e kontratës për blokun detar me kufirin me Greqinë dhe presionet greke. Intervista ekskluzive, Svoboda, Shqipëria në rrezik nga niveli i ulët të institucioneve. Eurodeputeti Hannes Svoboda, antar i Këshillit Evropian për marrëdhëniet me jashtë, flet për shekullin. Pse Demaçi dhe Arbnori duhet të quhen Mandela? Koment. Shkëlqim prini, jeta ime pas i mbjetova tragjedisë së Gërdecit. Sëmundja që shpëtoi 2 herë nga burgu Lulzim Kullën, është dënuar nga gjykata e Durrësit, por për shkak të sëmundjes 3 vite burg kanë kaluar në shërbim prove. Gjykata e Tiranës e ka liruar në 2014-ën. Festim Lelaj, ish në nën komisari i Fierit, harrohet në qeli, kërkon lirim.
Të tjerë titujt të shekullit, Pandora Kumanaku, te partia zgjidhja pash një zgjidhje ashtu si që ka vetë emrin. Lista legalizimet, 4.000 emrat kanë gati lejet në gjithë Shqipërinë. Personat duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e Luiznit. Procesin më pas e ndjekin institucionet deri në daljen e certifikatës së pronësisë. Edi Hila në Shqipëri mbizotron mediokriteti dhe arti banal. Ishin këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme, do të ndalemi më një herë tek Gazeta Shqiptare me titull kryesor Aloizni, lista me 5.000 veta që kanë gati lejet nga Kuksi në Sarandë. Çfarë duhet të bëjnë aplikuesit për të marrë tapit? Përfituesit ndërtuan pa leje pas viteve 90, qytetarët duhet të paraqiten pranë zyrave për të tërhequr lejet ndërtimore dhe hapat për tapit. Të rifitojnë BE-n përpara se ta marrë Benoni. Në Evropën me 3 kategori, Rama, opozita si Fronti Demokratik i Lagjes kundër vetingut me libër shtëpie, ironizon Basha. Kush e gjen gjegjezën e Edvingut, fiton një Toyota Yaris, kreu i ligjeve pas drejtësisë rradha politikës. Grupi Gaz Garubit trafikonin njerëz në Angli e SBA, 6 nga 9 arrestuarit në Burg, rolet e secilit. Plagosja me armë në Korçë, arrestohen ish policia Golli dhe Daniel Morava. Arjan Gjela i sot njës për plotësimi i formularit a 2, ku duhet të bëni kujdes dhe afatet. Yli Merja, kuroni kolitin me vaj borziloku dhe ginger. Kreu i së shës Hado, problematikat më kresoret pensioneve, sindikoj skema e re. Spionuan Max Velon, Gjergo ishte piktor me të dhëna, Safo Marko e zgjuar dhe artiste e mirë. Ishin këto titujt kryesor të Gazetës Shqiptare, ne do të ndalemi tek e përditshmja Gazeta Dita, me titull kryesor. Ekskluzive intervistë këtë herë do vi si Çeçua, a do shkoj Sali Berisha në gjyq për balli Zeta Gjis, flet Bashkim Nikola, avokati ish truprojës. Çfar privilegji i kanë bërë Zetit e mbrojtja e tij Sali Berishës në gjyqin që pritet të nisë në shtator? Cili është roli i Fatmira Hajdarit në refuzimin e gjyqtarëve që të rriqen nga çështja? Çfarë thuhet për Berishën në dosjen e vjetër të gjykimit të vrasjes së Hajdarit dhe çfarë provash të reja do të cilën në procesin e ri? Çfarë thuhet në ditarin e një ish ministri, shënimet e një ish drejtori policie dhe përmbajtja e disa kasetave? Masakrat fashiste të luftës së dytë botërore, sindromi i supit të ngrirë, këshillat si duhet trajtuar? Dështimi i qeverisë me shëndetësinë, shifrat, Shqipëria e fundit në Ballkan për mbulimin shëndetësor, situata e rënduar nga emigrimi i mjekëve. Demaci dhe Rugova, enigma e njëmërie politike. Kush janë figurat e njohura me origjinë ilire? Janë këto titujt kryesor të Gazetës Dita për ditën e sotme. Ne do të ndalemi tek e përditshmja tema me titull kryesor. Politika në veting pas drejtësisë do tregojnë xhepat të gjithë politikanët. Krimet e rënda duam dosjet me emrat e peshqve të mëdhej. Velia i thumbon metën, puna është përgjigja jonë për baltën e pengesat, përuruam ndërtimin e parkut të 31 të lodrave në rrugën Salibutka. Rama u përgjigjet krerëve të opozitës Berisha Basha, vetingu si ilaç gjarprinj që opozita ka dalë me libër shtëpie kundër, reagon kreu i PD-s. Dosjer, trakti politik i Pjetër Arbnorit për Partinë Socialdemokratë, shkruar në letër cigare dhe i nxjerr fshehurazi nga burgu i diktaturës. Gjyqtarët dhe prokurorët e nisën nga Hiçi, tani milioner, sot 5 vendime. Antena brenda familjes, debatet mbi jahtin e milionerit rus në Sarandë. Reportazh, armiqësia e fshatarit ndaj botës tjetër. Nga Sokol Balla, aktorët e dobët të debatit për teatrin. Nga Albin Kurti, që të mos përsëriten konferenca si ajo e Londrës. Nga Spartak Ngjela, dy e detyrat imediate të shqiptarve, sot dhe otomanizmi. Janë këto titujt kryesor të Gazetës Tema, do të ndalemi tek e përditshme liberale më apo me titull kryesor Reforma në drejtësi, ditët e nxehta të vetingut, VIP-at që presin vendimin. Brenda dy ditësh merr fund dilema se kush do të qëndrojë në gjykatën e lartë dhe kush largohet. Nga sot vendimet e KPK-s për emra të rëndësishëm si gjykatësi i lartë Shkëndijë Selimi, të martën kolegu i tij Artan Broci dhe në të njëjtën ditë vendimi edhe për prokurorin e Tiranës Dritan Reshka, rivali Arta Marku dhe dy gjyqtarë sot para KPK-s. Media sociale, djali George Soros në jug me Edi Ramon ja për shtypjet e ti. Droga në Mamina, Sarbër Çeka i kërkon riktimin e kamionit ku ngarkua droga. Nuk lëshen kuponin të atimor, blokohet aktiviteti edhe në resorte, pas mbyllës e disa prej hoteleve më të njohura në gjithë vijën bregdetare, këtë fundjavë inspektorët, kam blokuar disa resortet njohura në Durrës. Të rifitojmë BE-n për parë se të na e marë Benoni. Endërsa ne nuk e kemi guximin të akthejmë fen në originën e saj. Dy detyrat imediate të shqiptarëve të rrëzojnë këta pushtetarë që i kanë grabitur. Çfarë bindi presidentin Trump të arrijë ujdim me BE-n? Bibliotekat më të vjetra ku janë memorizuar historitë botërore. Janë këto disa nga titujt kryesor të Gazetës MAPO për ditën e sotme, do të ndalemi më një herë tek Telegraf me titull kryesor Gangrena e koncesioneve në shërbimin shëndetësor publik.
9.5 milion euro për sterilizim dhe dializ, të cilat zunë 6% të shpenzimeve spitalore për vitin 2017, kur ne me kaq para mund të ndërtojmë një spital modern, ndërkohë që numri i shtretërve në QSUT nuk mjafton për pacientët. Nuk ka transparencë nga koncesionarët, pasi mungojnë analiza kosto-përfitim. Interesa klientelista apo luftë klanesh në treg. Deklaratat anonime të AKU-s për miell pa dokumentacion, djathtë me nisështë, mish me salmonel, pa analiza konkrete, pa përmendur emrat e bizneseve dhe pronarëve. Pse lejohet kripa e zezë që shkatron veshkat e shqiptarëve dhe rrit rastet me sëmundje kardiake? Adem Demaci, mandati gjithkohshëm për teatrin, vendos sovrani. Pasaportat si biznesi a 10 shtetet që shesin pasaportat e tyre tek miliarderët, ndërsa të tjerë pasi përmbushen disa kritere të veçanta. Pronësohet Kalaja e Beratit, Ministria Kulturës shpërfill bashkin dhe i kthen Kalat në zgara qoftesh duke pretenduar për turizëm elitar. Indeksi i ligjit dhe i sigurisë në Gallup, Shqipëria renditet e 7-8 në botë për sigurinë dhe e fundit në Ballkan. Njerëzit kanë humbur besimin te policia. Aluizni publikon listën emërore të qytetarëve që duhet paraqiten për të tërhequr lejet e legalizimeve, pronarët do të pajisen me certifikat pronësie për të shkuar në zyrën e regjistrimit të pasurive. Amerikani, rrimë qet nuk ju sulmojmë. Rrëfimi Geraldinës bashkëshortes së Sokrat Plakës, Ministria e Jashtme na filtronte biografitë para se të martoheshim. Biseda e ambasadorit të SBA-s me ambasadorin tonë në Këshillin e Sigurimit më 1967. Ishin këto titujt kryesor të Telegrafit për ditën e sotme, do të ndalemi tek Integrimi me titull kryesor: Rilindja duhet të përgjigjet, 9 atentate kushtetutës dhe ligjeve për të grabitur te teatri kombëtar. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, dekreti i presidentit tërësisht i argumentuar si garant i kushtetutës, ishte një ngjarje dhe ditë e mirë, një moment i mirë për Shqipërinë arsyes. Gjoba dhe presione gjatë sezonit turistik brajmëllari, qeveria e Batakçinëve është vërsulur biznesit të ndershëm, stabiliteti mbytës. Klevi Pojana, adhurimi gjakut akt human dhe fisnik, tu qëndrojmë në krah njerëzve në nevojë. Studimi ekspertëve të PNUD, ja 149 hecet që janë duke minuar zonat e mbrojtura, janë gjetur një mal me probleme. Emigrimi drejt Gjermanisë, mungesë mjekësh në zonat rurale, Shqipëria numrin më të vogël për banorë në Ballkan. Pasiguria ushqimore, ankesat e qytetarëve, skadencat dhe helmimet, stina e nxehtë nxjerr në pah problematikën. Reforma në drejtësi, Nora Malaj, keqardhje për rolin e ambasadorëve. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Integrimi për ditën e sotme, do të ndalemi te gazeta e fundit Panorama Sport me titull kryesor: Zemaria Apel Halilit dua një dhuratë në sulm. Bardhëblut fitojnë 3-0 miqësorën me flamurtarin e Kosovës Karabeci Super. Sentamu e Kobina gjejnë rrjetën, por trajneri kërkon dhe një bomber. Ulërima mbrojtjes Cungu Bëngati Kurthi ndaj Karabakut. Partizani akord me fantazistin e Twentes Gega ja bën me hile trashit. Shadrach Egham, bing trajnerin të kuqve, do të marrë 4.000 euro në muaj. Juventus, pritje speciale Ronaldos, blindohet Torino. Argentina si Lautaro, një diamant i ri në sulmin e Interit. Milan, çështja Bonucci, Juventus i tani ofron Luganin. Gjermani, Bayerni humb sërish, por Kovac kënaqet. Mes fushori, shkodranët në modë, Skënderbeu do krymin. Plani i Licit, Vllaznia të kurren për trajnerin e ri, janë këto titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme. Emergjenca civile në gatishmëri për zjarret. Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaçka paralajmëron bashkitë të planifikojnë 3% të buxhetit vjetor ose do të penalizohen. Gjykatat e gjitha niveleve mbyten nga numri i madh i vendosjeve, prokurorët dhe gjyqtarët që nuk kanë kaluar vettingun bëhen shkak për zvarritjen e proceseve. Opozita akuzon kryeministrin Rama se mbron Ardian Dvoranin që u konfirmuan detyrë nga vettingu, por do thotë se gjyqtari ka lidhje me grupin Agron Xhafajt. Radhë kilometrike në doganën e Kapshticës, emigrantët presin me orë të tëra për tyrë në Shqipëri. Pala Greke i kthehet avazit të vjetër, punon vetëm me dy sportele. Ekzekutohet pranë shtëpisë së tij avokati Slobodan Miloševiçi, plagoset dhe djali i tij. Dragoslav Ognjanović ka mbrojtur personazhet votës krimit. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ në Vision Plus për ditën e sotme. Lajmet e radhës janë në orën 12. Deri atëherë qëndroni me programet tona në vijim. Bashkëmiropafshim. Serial mundësohet nga Mac Albania, veri vulën e madhështisë, kujtimeve tuaja. Mario Hidrosanitare, plotson çdo nevojë tuaja. Na gjeni në unazën e re, pranë shastit.
Come. Come in. Ed! Hey, guys. Would you like a table? Let me clear this one up for you. Have you seen Zach? Not today. What is that? Neither one of our parents ever got married again. Has Dad ever been close to getting remarried? Never. First rule of road trip is the driver is the DJ.